Jam e kënjihej Luizi nga banorët e Big Brother VIP Albania për para se të bëheshin pjesë e Big Brother VIP. Ndërkohë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP Albania, konkurentët pa diskutim mund të themi se mund të njihen jashtë për shkak profesioneve të tyre, por ajo që na bën çudi është se Maestro dhe Luizi janë takuar përpara 17 vitesh bashkë në Eurovision. Pra, ata njihen vite e vite më parë. Kjo gjë ka bërë që Luizi me Maestron të kenë dhe një komunikim më të gjatë se sa me banorët e tjerë dhe kjo të rëgohet qartësi sa ata të dy njihen prej vitesh. Kjo, pa diskutim që mbetet një ndër gjërat më të bukura, sepse Maestro është një ndër personat më të kulturuar dhe civilizuar në këtë shtëpi të Big Brother që mundohet të gjykoj drejt për sa i përket të gjitha çështjeve. Por, nuk dihet nëse ai e di apo jo të vërtetën e të gjithë ngjarjes që Luizi ka dashur të tregojë në program.